në këndë ditë. Me që ta dhe djetë këmë poshtë në kanë marrë një unë gjithë. Jam Lutfia Ademi Vukshi, motra e doktor Adem Ademit, i zhdukun me datën 19 prill 1999. Unë jam Gjyla Haziri, burrin më kanë vrarë në luftë. E kom rriti djalin me t'i vogël, me qenë se djali ka dhe vllaznie më të tjera, po e në konë më rritun. Ja sam Slađana Savić, a meni je kidnapovan suprug 99. godine. Unë jam Kadri Sufi, e kom 30 orë tupëm. Djalin rrëdi Kadrijen, djali jam. Vllon edhe konatën, si kom gjetë hala, deli Sufi, thirët, edhe Rabije Sufi. Unë jam Nazmije Fejkana, unë e Samis edhe Sadetit. Janë zhduk me 20 aprill 99. Këtë rast, në Mitrovic kemi dhe 100 persona ende për listën e personave zhdukur. Ka një sër të rastesh të grupeve zhdukjes me forcë, pastaj raste që lidhen edhe me masakrat që janë kryer në regionin ose në zonën e Mitrovicës, si në rastin e 15 prillit pa në lagjen Lumbarda ose në lagjen e Bosnjakëve. Për komunën e Mitrovicës kemi dokumentuar respektivisht tani rajoni i Mitrovicës i ka gjithsej 85 persona të zhdukur. Prej tyre 56 janë zhduk në teritorin e komunës e Mitrovicë, 28 janë të zhdukur në teritorin e komunës së Zubin Potokut dhe një është i zhdukur në teritorin e komunës Zveçanit. Në rastin e Mitrovicës ka një element tjetër që do të duhem me teksu, përkundërse si zonë po flasim këtë rast edhe për komunat në Berit Mitrovicës, pra edhe në Leposavicën, Potokën e Zveçanit, me sa numrin gjithsesi po flasim për më shumë se 80-90% të viktimave janë përkatësisë etnike shqiptare, përkundër këtij fakti pra që po flasim edhe për Leposavicë, Zubin Potokë, Zveçan. Tani, ne këto dhënat statistikore i kemi vendos në bazë të vendit ku janë zhduk, jo në bazë të vendit ku kanë jetu personat. Ka plot qytetarë të komunës së Mitrovicës që janë vrarë ose janë zhduk në teritorin e komunave tjera, bile edhe në teritorin e komunës së Gjakobës. Kur i referohem këtu numrit 85 që janë zhduk në rajonin e Mitrovicës, pra në komunat Mitrovicë, Zubin Potok dhe Zveçan, bëhet fjalë që ata janë zhduk në teritorin e këtyre komunave. Pa marrë parasysh se nga e kanë prejardhën në cilin vend jetojnë. Fillimi i luftës së vitit 1998 dokumentohet edhe si nisja e një strategjie për zhdukjen dhe vrasjen e viktimave civile të luftës. Pas majit të vitit 1998, ku në poklek të Drenasit u regjistruan 9 të zhdukurit e parë të luftës, kjo strategji do të vazhdonte të shtrihej në mbar territorin e vendit. Nga kjo datë, për më pak se 15 muaj, numri të zhdukurve do të tejkalonte shifrën prej 6500 personash.
Në vitet e para, disa prej tyre u zbuluan të gjallë në burgje, të tjerët të vrarë të varrosur në varreza masive, ndërsa fatkeqësisht, rreth 30% e tyre vazhdojnë të jenë ende të zhdukur. 26 vite pas përfundimit të luftës, 1560 persona të gjitha etnive vazhdojnë të jenë të zhdukur nga lufta e Kosovës. Ky numër, për shumë betejë botërore, mund të duket i vogël, por në kontekstin e Kosovës, përfaqëson një traumë të thellë shoqërore për mijëra familje. Për të shkaktuar këtë traumë, kishte një plan të strukturuar që synonte të mbulonte krimet dhe të krijante frikë e pasigurinë në shoqëri. Statistikat dëshmojnë se rreth 10% e viktimave shqiptare u zbuluan në varreza masive në Serbi. Ndërsa në regjistrat e luftës, ende mbi 12% e viktimave në total vazhdojnë të jenë të zhdukura. Në mes të viteve 1998 dhe 1999, Mitrovica llogaritej si kryeqendra e pjesës veriore të vendit. Pranë saj, ndodheshin edhe 3 komuna të tjera: Zveçani, Leposaviqi dhe Zubin Potoku. E njohur si zonë e industrisë së Trepçës, kjo hapësirë për shumë vite kishte qenë një mjedis multietnik, me lagje, fshatra dhe objekte ku jetonin pjesëtarë të gjitha komuniteteve. Nisja e luftës do të shfaqte një pamje krejt tjetër për këtë zonë. Në më pak se 15 muaj, qindra njerëz u vranë dhe mijëra të tjerë u zhvendosën nga pronat ku kishin jetuar me breza të tërë. 26 vite pas luftës, personalitete emblematike të qytetit vazhdojnë të jenë të zhdukur. Ndërsa kërkimet për ta mbetën pjesë e përditshmërisë së familjeve të tyre. Ai ka qenë një person shumë i butë, shumë i afërt me njerëz, shumë komunikativ dhe ai jo që është vllau jem që mungon mu, po ai mungon edhe popullit të gjerë Kosovës, jo pse veç rrethit Mitrovicës, po edhe jashtë rrethit Mitrovicës, kom pas rast mu taku me njerëz, ma kam përshkru ata, si ka qenë i afërt me ata edhe sot i kujtojnë momentet edhe bisedat me ta. Sa mi janë shkollë hon, sa mi janë 17 vjetë më ka zhduk. Shkollë hon, shkollë të mesme. Sa ditja hono në 10 vjeqare, e ka kry 10 vjeqare, ma nej s'kena mujtë me qunë shkollë, se u prishtë të ata, s'kishu me qa me utu, me qa, qika pa shkollë hon. 20 vjeqare në ka. Pa on je bio dobar čovjek, vredan, voleo da šeta, porodično smo izlazili zajedno, bavio se, nije se nekim sportom bavio, nego čisto onako izlazio, šetao i tako. A sve u svemu ovako je bio dobar, bio je poslušan. Kemi pas planin me dalë në pjesën veriore, me banu në banesë, se na kena pas banesën pjesën veriore. Po ai ka punu edhe me marka, edhe kanë ato që shënjestër, gjithë si edhe ka pas parë edhe këta markagjit gjithë i kanë pas shënjestër si veç mos në nxofshin. Kesh që kanë me kërkan, po që ashtu kanë pas shënjestër kanë pas. Edhe kanë gjithë, ata s'kanë gjithë. Te në 2004 kena pas rastësh në vrasje, kena pas pjesën veriore në 2002, në 2001, në 2000. Ku gjithë kanë?
në Shqipal, në rrugë në Shqipal kryesore. U varros, Halit Beranin e kena thirrë dëshmitar sa atër s'kena pas tjetër kanë. Halit Berani u konë për drejtat e njeriu, u ardhë dhe ka konfirmu se është i vramë prej kush që është tekst i kërkush. Dhe këtë familja në konë, po kush kanë gju blove, kush ka mojke, me ikë, me pështu shpjesë. Kush ka mojke. Ajo ditë ke kërët, nuk kur të s'ke heqë. Ke s'kanë që ambojnë, mo djoli jam pas parë. S'kanë që ambojnë dhe ke. E kom mirë bëllë. Edhe? E 7 qika e kom posë. Ata janë nisën me gjujt. Ata, ha. E gjune farronre. Veç, se s'janë murën kryet e ikuaj në përmal. Elmin? Elmin e murën. A e arrestuna? E murën e që të një karite, masa një plo, kush ka i ke kësërke. Kush ka karita, sa. E kanë vrorë që atë e pyrë. E kanë qimë karite, kanë që bue. A e keni pa të evra? A e ka pa dikush të evra? Për qyshja të gjuë. Për qyve. E trupin? Trupin? Ja, s'ja këna ditë. Dhe që portë mosën ja këna ditë. Jo, s'këna ditë tërë pas kur gjë. Që ato që në ndanën këto, që qita që ke fanë të vja parë, që qita këto. Kur e ke pa për herë të fundi, djali? Qatë natë që kom me 17 prill, që na që të në para sa bohe, e kom qutë dekterin në ato sradë, që ato me një grue, ma qeli rrugën, aja sa hajde se s'ka kur gjë, dhe që ato në fund e kom po, mos e kom po, deri kër e kom gjetë. Dhe e kom po. Po, kështu, ajë, me qenë se ka qenë këtë pjesën, ka Mitrovica, s'ka mujtë me shku në shkallë të Bajgorës. Ka vazhdu në përmale edhe në përfshatrat e Drenicës. Ajë ka qenë shumë, ajë ka pas fletarest nga Serbia, do me thonë, ajë gjithmonë ka qenë i rezikum, ajë s'ka gucoft kur me dalën rrugë drejt përveç maleve që ka hecë, edhe për me dalë deri një fshat edhe me shku dikon, me shëru dikon, ku o kërku ndihma prej atina. Edhe gjatë rrugës ju në taku me shumë shok, dhe kanë shku deri në fshatin Drethaj, që Drethi është fshat i komunës Zubin Potokut. Atje më duket kanë, me fjalë që i spjegojnë se kanë flajt një natë, edhe jonë hinë malë për me shpëtu. Mirë po aty ju kanë dalë paramilitarët sërbë. Dihet Serbia e din kush është, pse atje vetëm kanë qenë ushtria edhe policia e ushtrisë sërbe. Ata e kanë listë, ata e din ku janë, nuk thojnë, prej këtij grupi kanë shpëtu 3 vetë. Ata flasin se thojnë kur kena hynë mal, jena nda edhe kena shku një rrugë tjetër, kanë dalë në rrugë kryesore, i kanë marrë policia, i kanë qitë kerë, i kanë këthynë Mitrovicë. Smezat në rastin e Mitrovicës, pashmangshëm që ka ende, them, gjithsesi punë, angazhim, një veçantë po lidhen këtë rast me disa për rastet specifike të zhdukjes në grupë, si në rastin intelektualve, pra doktor ose njërë si rastin doktor Adem Ademit, po flasin për 23 të rëmbyrë dhe të zhdukur, pra me zonës të Mistogut, Skenderaj dhe Zupin Potokut, pra në atë zonën mes fshatrave Dreth dhe Kalludër, përkundër fati që është një nga rastet trajtuar në vazhdimsi me shumë prioritet, përkundër fati që janë realizuar me
tjetra gërmime vlerësuese në vazhdimsi pra edhe nga koha e ekipeve ndërkombëtare, mjekoligjore pra në rastin e Olimikut, apo të Euleksit, apo edhe ekipet vendore. Deri me tani nuk është arritur të gjendet as lokacioni i varrit Maseva, apo edhe të mësohet fati dhe vendodhja dhe 23 personë që vazhdojnë të jenë listën e personave zhdukur pra nga grupi intelektualëve ose njohur edhe si grupi Dr. Adem Ademit. E kujtaj atë moment me 20 prill. Me 20 prill, mija ditën e mrom që jem taku me ta, me 20 prill e kanë vendës me dollë pe këtuhi. Edhe i këna thonë ditën e mirë edhe ka nicë. Ne përmolje, kom sërë. Edhe na këna kujtu që për dollin mirë, ata së ndollë. Për ku ja nisi? Për Novi Pazar. Qysh? Kom, në përmolje. Pse vendosen me shkuatje? Pse veç pe frike. Pe frike, pe kiameti, me pështu, qashtu, tremshin pak, këgja shumë, edhe thash hajtë të pështuin që ta bili, edhe tani shi u konë Delia dhe Rabia, me ta, edhe Kunati. Edhe hajtë shkun me migjen e vetë, edhe unë shlirëva pak, ndekshëm edhe dedesëm na bili, vetë që këtë djollë dhe të më pështan, 17 vjeçari ka posë qatë kë. Edhe mo për fatin e ti në asdin kërqa. Mo nuk kena një, as kena posë radi, as kena posë kërgjën, mani e nga ka unë, në as kena ditë mo kërgjë heq për ta, të eri sa kena prite, i lësheshin burgut e mojshëm i mëdë që kënina s'ka posë kërgjë, që i pilshëjnë nas mos dim kërgjë për ta. Ja sam imala 24 godine od 27. Dete je imala 4 godine, a bila sam trudna sa ovom mlađom. Pa u stvari ova starija, ona je već znala, kad se ova mala rodila, kad me pitala gde je tata, ja sam rekla da je otišao u vojsku i da će da se vrati. Pa on je radio u noćnu smenu i došao je kući. I babi je bilo loše, gde smo mi stanovali, i on pošao do apoteke da je kupi lekove i posle toga mu se gubi svaki trag. Nije se vratio kući. Pa jesmo, ali mi nismo, znaš, išao je na tome da on nije kriv bilo zašto da bi napustio kuću ili da ode negde. Pa jeste njegov otac zvao ga da odemo za Srbiju, ali on nije hteo. Kaže, ja ništa nisam loše uradio, radio pošteno svoj posao i nije hteo da odemo. Kako se to sve odigralo? Nema svedok, on je izašao do apoteke i nije se vratio. Posle neko vreme ja sam otišla gore kod Zaove da pitam da nije svraćao. Kaže nije. I međutim, posle toga ja odem u policijsku stanicu i prijavim njegov nestanak. I svaki dan sam išla da pitam, kaže nema još ništa. Rastet ma të rona e në konë plagjës bëshnjakve, ku Isa Sherifi është shumë mirë në YouTube, e ka dhënë deklaratën, ku i kanë të bua të me gra, me thmije, me vajza të reja, me kretë, dhe kreti kanë pështetë për zide dhe i kanë thonë Isa Sherifit, 2 djemja kanë marrë 3. Kanë thonë njonin mere cilin dush, se njonin dojna me ta likvidu për njonin mere. Ajo rast shumë i ronë, se se herë nga video, unë shumë kam në stres emocione. Tha s'disha cilin me marë, më këshirë kaj, s'disha cilin me marë. Zemra e babë se din, tha, kom thonë, as njonin s'pi marë të 2 vroni. Ja vrom një dhe mua me ta, tha, jo, ty dyna me t'lonë, i kanë thonë, dyna me t'lonë, ty vesh njonin cilin pi dënë, tha, dhe se kom marë as njonin të 2 kanë vro.
Në më pak se 20 muaj të luftës në Kosovë, mbi 6500 persona raportuan të zhdukur. Një pjesë e tyre u zbuluan të gjallë. Pjesa tjetër në varreza individuale dhe në varrezat masive në Kosovë dhe në Serbi. Mitrovica regjistroi qindra viktima, e bashkë me to edhe planet për zhdukjen e gjurmëve të krimit. Për dallim nga zonat e tjera të vendit, ku dëshmuan plane për zhvarrim dhe rivarrosjen e viktimave, në varreza në Serbi, në Mitrovic dokumentohen teknikat të tjera të zhdukjes së gjurmëve të krimit. Të vrarët u zbuluan të hedhur në lumin Ibër, e të varrosur në varrezat e vjetra, vetëm e vetëm për të mbuluar gjurmët e krimit. Hakim Isini, legjenda e muzikës së qytetit, i kidnapuar, u zbulua i vrarë po ashtu në ujrat e lumit Ibër. Me njerë pas luftës, kemi gjetur njerëz edhe në lumin Ibër, që i ka dërguar poshtë. Ajo ka qenë një prej, të them, faza e prekses, unë si ri dhe thot, kur e të ndjerën Hakim Isinin në atë grupacion ka qenë në ujnë e Ibën me një farë vendit i cili ka qenë një farë si këtine, kishin betë një 3-4 trupa, në Zhabar, por i thash që ne faktikisht kemi pasur vetëm këto. Qështë keni gjetë Hakim Isinin atë qështë? Në ujë. Vetëm dora qitur jashtë, do thotë, aty ku mbledhet të rrënjet që mbledhen edhe mbeturin atë drojve e krejt, e aty i kishte ndalë, do thotë, rrymimi i ujit, edhe i kemi nxjerrë, do thotë, prej lumit. Që kanë qenë vramë, të kujtohet? Po me anë zjarrit, tash nuk kujtohet në veçanti, por në shumicën e rasteve do thotë kanë qenë të njëjtë, sepse për të marrë me një rast konkret, duhet të hapet fajli dhe të lexoset. Po si që thash, ka ndodhur në rrethana të ndryshme. Domethënë, në shumëtin e rasteve, atë trupat e tyre, domethënë janë vrarë, dhe pastaj janë marrë trupat dhe janë largu. Në Mitrovica është interesant se një prej krimeve, pra zhdukjeve masive, ka ndodhur natën kur është mri marrëveshja e Kumanovës, te 3 soliterat, respektivisht të 3 soliterat në pjesën veriore të Mitrovicës, buzlumit Ibër, pjesëtarët e forcave serbe janë futur dhe i kanë nxjerrë nga banesat shqiptarët dhe ata pastaj janë zhdukur dhe për një kohë gjatë nuk o ditë për fatin e tyre. E përmenda rastin në fshatin Dren, aty nuk ka evidencë që janë vrarë, edhe pse tash 27 vite ma vonë është e qartë që ata nuk janë në mesin e gjallëve, mirë po nuk dihet lokacioni i vendi ku janë varros. Ja, në këtë rast në zonën e Mitrovicës, numri më i madh i qytetarëve ose persona ose viktima që kanë qenë nisë persona dukur, janë gjetë kryesisht në mbrapa territorit të Republikës së Kosovës. Për momentin jemi të fokusuar në disa lokacione në regionin mes Rashkës dhe Novi Pazarit apo dhe Tutinit, që mund të lidhet potencialisht si zonë, si lokacione, si varre masive me rastet ose me fatin dhe me ndodhjen e viktima ose persona që vazhdojnë listën e personave dukur të rëmbyer dhe zhdukur nga regioni i Mitrovicës, megjithatë nga gjetjet e tanishme kryesisht po flasim për gjetje brenda hapësirave ose lokaliteteve ose zonave të këtë rast të qytetit ose të regionit Mitrovicës, në mënyrë veçantë po flas për varrezat në veri të Mitrovicës dhe varrezat tjera si në rastin e fshatit Viti Miliq, që është mes Mitrovicës dhe Zveçanit, apo edhe në rastin e varrezave në fshatin Sodall, që po ashtu është pra në këtë rast në qytet Mitrovicës, pra shumë afër lumit Ibër.
zona Mitrovicës më asocion më shumë në lokacionet të cilat ne i kemi gjetur për gjatë viteve të fundit, ku trupat edhe janë mshefur, edhe jam shefur gjatë bartjes, po edhe jam shefur për të mos u zbuluar. Unë e kujtoj rastet që kemi pasur në varrezat muslimane të Mitrovicës në veri, ku kemi gjetur shumë sa 10 trupa të shqiptarëve të Kosovës, të cilët kanë qenë të varrosur dhe të fshehur brenda vetë varresës. Kjo ka qenë, mendoj, një taktik shumë perfide edhe dinake, kisha me thonë, duke qenë se vetë varrimi ose vetë fshehja e trupit brenda një varreze paraqet një problem të madh për neve pastaj si profesionistë për të zbuluar, sepse e dim se varreza ka trupa të vdekurit të varrosur në mënyrë normale, dhe atëherë nëse varrosni një trup i cili gjendet mes dy varreve normale dhe nuk lëni asnjë shenjë, gjithsesi do të jetë shumë problematike për të gjetur ai trup. Dhe edhe nëse gjejmë mbetje skeletore në atë rast, është problematike që të përcaktohet se a janë me interes mjekullëgjor apo nuk janë me interes mjekullëgjor, që do të thotë se mund të jenë edhe eshtra të vjetra të cilat janë varrosur më herët. Kështu që në aspektin profesional është shumë sfiduese të punosh brenda një varreze. Ndërkohë janë marru ndërtesa, shtëpi, edhe fillonim të thotë informatën që këtu ka qenë Iran, ose dikush u kthy pastaj prej perëndimit dhe s'ka pas kujdes me çu, kur me një shtëpi të ndërtuar e kemi hap këtë tunel për ta tërhekur nën themelin e shtëpisë. Ja shikoj dhe thotë ku e kemi tërhekur. Këtu është gjetë një viktim, nër themelet të shtëpisë. Se ndërkohë mbas luftës njerëzit kanë marru, ai s'ka di që ka, thotë. Por edhe një numër i tyre mundet me ndodhë që s'kan më gjindë, shumë për shkak të ndërtimeve që bë. Edhe për kjo ka qenë dhe thotë, ja shikoj dhe thotë si është dorë me bën një verim. Bile kë aksion themi, ky plan është dokumentu në motën nuk ka trup, nuk ka krim. Një notes i një oficeri serb, i cili është përdorur si provë në tribunalin e Hagës, në të shkruan nuk ka trup, nuk ka krim. Aty është marrë vendimi që trupat e viktimave të krimeve masive në Kosovë të nxirren nga varrezat ku janë varrosur, qoftë individuale, qoftë masive, dhe të dërgohen në Serbi. Nuk ka pas provë që fillimisht është para pa Batajnica si një vend, sepse viktimat e para që janë gjetë në Serbi janë gjetë në liçenin Peruçac, në një kamion. Viktimat kanë qenë të rajonit Prizrenit dhe të Suhareks, e pastaj edhe disa herë radhasi janë transportu trupat nga Kosova në Serbi. Duhet mu të këtu që nuk janë trupat që janë nxjerrë vetëm nga varrezat masive, cilat kanë qenë në Kosovë, po edhe nga varrezat individuale, pra trupat të cilat ishin varrosur nga fshatarët. Shembull konkret është Izbica, ku pas masakrës së Izbicës fshatarët janë mbledhur dhe i kanë varrosur në varrezat e fshatit, mirë po ma vonë forcat serbe i kanë ekshumuar ata trupa dhe i kanë bartë në Batajnicë. Pra, pse ka ndodhur kjo? Është sepse ata kanë dashur mi fshi gjurmët e krimeve dhe provat e krimeve të pushtetit serb në Kosovë. Prej rajonit Mitrovicës, prej studimes, në vështrisë e di që ka pasur trupat të cilat janë bartur, numrat nuk i di tërë saktë, mirë po e di që ka pasur.
Në anën tjetër kemi një grup nga rajoni Mitrovicës të cilën ende jemi duke kërkuar, se e dini sigurisht është grupi intelektualve, të cilët janë zhdukur në rajonin e Mitrovicës, janë parë për e të fundit në atë rajon, mirë po nuk ka informata ende se ku mund të gjende. Ne kemi kërkuar, kemi gërmuar në komunën e Zubin Potoku disa herë, mirë po pa sukses. Ekziston edhe ajo në dyshimi se këta trupa janë bartur në Serbi, mirë po për momentin ende nuk kemi informata, si do të qoftë edhe policia, edhe Komisioni Qevetar për Personat Gjokur, po edhe ne, zbashku me partnerët e kombëtar, jemi në kërkim dhe sa po të kemi informata ne do t'i adresojmë. Është vrasje dytë, edhe si në zhduk, është vrasje e tretë, edhe me maltretime tjera se disa në gjinë jo komplet. Mas një kohë kanë thirë familjarët, tash ju ka gjinë tjetra pjesë të trupit, aja është përsëritje e vrasjes. Mas vrasje, të për 3 se cilën herë dhimbjet e familjarëve. Me kalimin e kohës, njerëzit fillu me në thojza të thënë t'i gëzohen gjetjes së pjesëve kockore. Pse? Gjatë tyre 25-6 viteve, në ditët e kujtimit apo ditët memorialet ku mbashen, tash faktikisht ata të cilët që kanë gjetë ende, vinë me lule, po ku e lënë? Vinë një mermer apo vinë një gur, duke e din që varën e kanë të zbrazët. Bile dhe ata të cilët i kanë gjetë, ndihen keq për shkak të këtyre se pas luftës deri ka viti 2008, 2009, 10, nuk donin me ndi familjarët që s'është i gjallës e diçka, ka qenë shumë e vështirë të bindesh. Pastaj kur kaloi në vitin 2006, në 30 qershor të vitit 2006, atër Serbia zyrtarisht na tha që nuk ka më, do thot, persona të gjallë në Serbi. Edhe filloi pastaj me kohë të binden atë aspekt, deri sa më atash janë ato që veç t'i gjejnë, që mos me shku në jetën tjetër, të themi, me rakun e mosgjetjes së pjesëve kockore, thirrja nënave, prindërve, bile në telefon kur janë në gjendje të keqe, emocionuese, kanë qenë një farsi mbështetje, kam qenë për ta. Të lutem bre bën diçka se jam ka frigom që jam ka du me vdeke pa e gjetë djalin. Bile të kom ku ta qoj një lulje. Dhe thot, me periudave që ndryshoj ajo, fazë ku them me thojza, me dhimbje, pa e them të thot, t'i gëzon edhe dorëzimit të pjesëve kockore, vetëm që ta kenë një varë, dhe thot, dhe t'jenë me një farforme me të barabartë me ata të tjerët të cilët i kanë gjetur këtë afërmit të tyre. Asnjëni prej tyne deri sot s'o gjetë. Fati e asnjënit nuk tjetë. Po deri sa na i kërkojmë edhe mendojmë që janë dikun atëherë, besojmë që janë dikun gjallë. Nuk du me thonë që janë gjallë, po besoj që janë gjallë. Unë e kërkoj ashtu, deri sa s'dim kur gjë për fatin e tij. Baloj priti pa të parë, do më afrojime në asë trupe, në asë kodro. Jam pa qefën në nalë, të morë në këtje borkët. Mërdhia për të mërtë ka. Jo dhe e priti kam qenë me gjepë. Për më boski që apën. E këna gjithi portlina më sëmonë, vetë gjak, se këshim pa prejtë kërëvëni. Vetë gjak, edhe që të parta qita. Që të fotografi e ki? Ha? Vetë që të fotografi e ki, ja? Vetë.
shohë që i ka njëna, të jesat e këtë, ja këmë gjotë. Jo, për ta shkrim teshat që janë kohë, se i kohë, më pas kohë, ma shpet, në teshat, i më shku në rave, se i në shku ka mas, ku nishëm që më teshat do, teshat do ato i më shku, po s'ko mujtë me gjithë. S'ko mujtë se në teshat unë e kështu në gjotë, vëllohën tanë. A djallin e këmë gjithë ato 30% se me duko mërë, me dhe se njëftimet, se me pas, edhe me pas thonaj, që arë me thonë dhe një, këfuri që i konë, tha, me pas të rohë, tha, kë, me pas në zonë, sa këto e kështë në vërojë, e kështë masakru dhe e kështë morë porës, se ka pas porës në letën njëftim. Po kërë rohë, tha, 5 lotë se e ka në vërojë, tha, e ka në morë, kanë qurë, kanë vërojës në sodovë. Se edhe këmë gjollë me letën njëftimit e këmë gjevët. Letën njëftimit e këmë morë, 5 teshe e këmë zirë, që kështë pasë teshat. Pas përfundimit luftës, kena kërku gjdo kund. I kena kërku s'paku listat që i kanë qenë të bërgoson politikisht, që i ka marrë Serbia, i ka qunë Serbi, se kena shpresu mas aty dikun qindet. Do me thonë, ato lista kanë qenë jo veç në Mitrovic, po kanë qenë në krejt Kosovën. Edhe u deshtë në krejt Kosovën me shku. Mas andej, gjatë asaj periude kanë kërku edhe tolla, ka pas ma trapas që jonë marrë me që ato punë. Që ti që ka që tolla, kini me janë dëgju zarin, kini me janë bojë unë një pytje atina që kur kush nuk e din veç aje e din edhe me të përqeqë në to. Mirë po thjesht të bisedu familjartë me zveti, të thonaj këmë dhonë që ka që pare, s'ka kur gjo prej asaj, këmë dhonaj edhe fatëbarsisht në s'kena dhonë pare kërkujna. Kush ishin këta persona, prej nga venin, qëfar gjuhë flisnit me ta, ku takoshit me ta? Për njenin e di që ka qenë një boshnjak i Gjakovës. Për ata e di se më ka tregu gruja se a i ka komuniku me grune vllaut. Edhe ajo sot është e ndjera, ajo më ka tregu, bile sot e adet, thotë mu më ka metle të njoftimit e aj, se të shpresu që mas do të këtë diqka. A i ka qenë boshnjak me nacionalitet, po thot i Gjakovës. Për ndryshe kontakt kështu direkt me to s'ka pas asajo. Allah i muja, se veç i burrit pa. Se po ta burrin gjallë pa. Kërrike për sheher në për kafe, i shorë një dikua, pek qiqi thejke, pek qiqi dikush, ka hon pi gjojnë. Me dhonë paret i gjojnë e ki me fëll me taje, po dikush tani tjetër kush, po du me thonë, i ka hon muzga bë, se këtu jenë për lavra. Edhe mo tani u e ju largu. U largu, e a i gjithë e ke, Allahi me ditë e ke qistë që i gjoj, a se na këtë shpi kena maru mas lufte, dhe qaj kam këtë pare për shpi, i dhonë veç mjavni zonin, me fëll me ta. E dikush i kishton amën mos e këtë rrenjën, se valoj qenë gjallë, pa i qu s'kan qare. Absolutisht po. Pra, ato janë veprime kriminale. Pra, edhe është dasht mu hetu, mirë po nuk e di se sa tani këshin qenë gatshëm viktimat e këtyre mashtrimeve me gjithë problemet tjera që i kanë pas që i kanë endë ndoshta me gjetjen e fatit të personit, të familjarit tyne, ose me gjetjen e trupit e kështu me radhë, nuk e di se sa janë, po definitivisht i zdash mu marrë edhe me këto rast. Një i zhdukur apo një i vrarë nuk përfaqëson vetëm një shifër statistikore, por një plagë të hapur që vazhdon të jetoj brenda familjeve dhe tërë komunitetit. Në rajonin e Mitrovicës, pas përfundimit të luftës,
jeta e shumë familjeve nuk u rikthye në normalitet, por u shndrua në një pritje të gjatë, mes shpresës dhe pastësigurisë për fatin e të dashurve të tyre. Në vend të përfundimit të dhimbjes, nis një periudhë e re kërkimesh dhe hetimesh të vazhdueshme. Familjarët nisin të kërkojnë informacione dhe të presin lajme të pjesshme që vinin përmes raportimeve për të burgosur apo të mjetuar. Megjithatë, mungesa një të vërtetë të plotë vetëm sa e thelloi traumën, duke e bërë pritjen edhe më të rëndë, edhe më të pasigurt. Në disa raste, zbulimi i varrezave masive dhe identifikimi i mbetjeve mortore në zona të ndryshme solli një përgjigje të pjesshme, por jo pa pasoja të reja. Shumë trupa ishin zhvarrosur dhe zhvendosur, duke e bërë procesin e identifikimit jashtëzakonisht të vështirë. Kjo situatë krijoi trauma shtesë për familjet, të cilat shpesh mbeten pa një vend të qartë për të bërë ritualet e përkujtimit dhe për të gjetur një formë të trajtimit të dhimbjes. Në rajonin e Mitrovicës, kjo histori nuk është pjesës së kaluarës. Edhe pas 26 vitësh, familjet vazhdojnë të jetojnë me mungesë, me kujtime dhe me pritjen që nuk përfundon. Për shumë prej tyre të dashurit nuk janë zhdukur nga kujtesa. Ata vazhdojnë të shfaqen në ëndra dhe në rrëfime të përditshme, sikur të ishin ende gjallë. Çka të them, nuk ka fest. Thjesht na që kemi familjar të zhdukur, nuk kemë festa. Nuk kemë festa. Une për shkak fëmijëve, ndonjëherë, kur ka diçka, unë tërhiqem mirë, po nuk është që kom një hare, e kom një knajsi, s'munësht edhe ndarësëm bre me shku, ndarësëm, nëse ti shkon në ndarësëm, gjinë e dikush edhe të thotë, e gjeti vllaun? Çka me thonë? Veç munësh me thonë vete që unë këtu se kom venin. E ploka vdek me në 2003 më ka vdek ploka. Unë mërzit ka e port për djallë mërzit. Aja, mune, për shemë unë, jëmë qësë njeri, se një me po se gzim, gulshaj, mdolli në letë edhe qfrina. Aja vëzikje në veti, balua për rrët dit, murë gjak truhe në Prishtinë dit, për një javë dit, shkaj. E ro gjakë në truhe dit. Që 23 vjetë për bëhon që të ashtë. 2003. Pa e unë rrët e tyna i kam pos qef sa ma mirë më shkollume me krejt, po nasi i kena pos kushtet se kushtet u prishtë të ata, veç ma shumë shëris të atës. Edhe qështu, me jetu, po na kemi, ku më thonë, na po shkujmë krejt, veç i qaj djollë dhe të më shtanë me qatë cikë, që ka u trem për i luftë e shumë, edhe i në shku me migjen e vetë, i në shku në Vepazar. Me shku në Vepazar, ata në rrugë, i kanë zonë, ku nati mu ka këthuj plagun. Thminja mo, kë s'po din kur gjë për ta, këto kanë do për tyne, edhe që ajo gruja që të thashë konë me ta, ata dy jenë me Delia dhe Rabia dhe 2 djelët e mi. 2 qike djallë të mitë jenë me të atë. Qka të them, mu baba më ka vdek para luftës, edhe s'kam rri me përjetu, nanën e kum pas gjallë. Tash një nanë që se din ku e ka e vladin, ku i flen, ku i rren, metodën, mënyrën, nëse e kam vra qysh, tek, qka muj me të thonë? Mirë po na, gjdo herë i kina thonë nanës që ajo është dikun qallë, ajo është doktor, edhe i duhet sërbis, e kanë marë, po i duhet sërbis, se ka qenë kirurg shumë i mirë.
Edhe nona në fillim ka shpresu edhe ajo, si kur na që kena shpresu në diçka tjetër, mirë po ma në fund, tha, jo mu veç po ma shtroni e di që s'është kërkun. Edhe ajo. I shkon e bindëm po, na leke neve, qësh me thonë, kur i thëshim na, ajo ne, një farë mënyre si kur u pajtoj ke që, po është qashto qysh po thoni ju. E është jetë e rëndë të pritë, që 26 vite është shumë rëndë. Tash 26 vite t'i pret dikan, nuk e din atë vjen i gjallë apo i vdekun. Tash në atë gjallë e presim se gjallë e kanë marë. E qysh do të vjen, besoj që duhet të punohet, të zbulohet rasti edhe ai më i fundit e këtyne personave të kidnapuar me dhunë nga Serbia. Ndëgjova se është shoqata atëherë u konë em një fondacioni kujtimi. Edhe kisha dëshirë me ndihmu njerëzve me ditë edhe me dalë për shtëpie si shumë tjera nona me ditë edhe në qka pak jeta për të ardhmen teme. Jo me të gjithë mbyllën si shumë nona si jena konë para lufte. Edhe vendosa me shku më regjistru në shoqatën e pagjetonve, ku e ka pa themelu Sheremet Ademi fondacioni kujtimi konë atëherë. Sećam se da sam sanjala da je on s posla dolazio i svratio neka drva, nešto da kupi i došao kući. I tako, ne mogu da se setim baš, ali sećam se tog da je dolazio kući i svratio kao na pijac neka drva da kupi i dolazi kući kolima i ono svira kolima da ja otvorim kapiju i gledam iza njega traktor drva. Kažem šta će ti to? Pa kaže zbog dece, znaš da bude toplo, bit će jaka zima. To se sećam drugo. Se cili rast të thash që është në veti, një historinë vete. Se cili rast është një dhimbje në vete. Për mua edhe traumat kanë qenë sidomos kur kom hap fëmijë. Ato më kanë prek më shumë ty. Edhe thjesht, dhe sot e kësaj dite ndini dhimbje të njëjtës, sepse edhe në Beograd kur pa ta shku, prej të parë, për me kry transferën e parë për Batajnicës, trupin e parë që është dosh me tërhek me listë, dhe të nga Beogradi, ka qenë një fëmijë 9 vjeçar dhe 10 vjeçar, edhe që të me dëmtim nga prej dhe armës së zjarit mu në balë. Në tërë këtë histori dhimbjesh, familjarët e të gjitha etnive tashmë kanë nisur të bëhen bashkë për t'i ndarë dhimbjet e tyre, për t'i ndarë informacionet dhe për të kërkuar ndihmën e shteteve për ta zgjidhur fatin e personave të pagjetur. Edhe në Mitrovicë, po dhe në mbar Kosovë, do mund të gjeni familje të komunitetit sërb, ashkali, egjiptas, shqiptar, rom e të tjerë, të cilët tashmë kanë ndërtuar bashkëpunime me qëllim të zbardhjes së fatit të personave të pagjetur. Ako bih već morala da izdvojim, napomenula bih jednog gospodina iz Mitrovice koji danas ima preko 80 godina, koji i dalje traga za svojim sinovima, koji i dan danas aktivno učestvuje na svim događajima i na svim sastancima pokušavajući da sazna bilo kakvu informaciju o svojoj deci, a da u njegovom glasu, u njegovoj retorici, u njegovom izlaganju nikada se nije čula mržnja za neko ko dolazi sa suprotne strane. Jesmo, jer mi smo non stop zajedno skoro. Preko, to jest kao deo
Udruženje. Udruženje, da, udruženje nestalih porodica. Që kjo hastret i tyne, jas e pritin hastret me prit në kufum, po e pritin hastret me marrë lajmin me pas, bile 2 ditë që vetë Halil Ujkani pardje ka thonë, veç të gjojsha se 91 vjet i ka. A besen që ashtu vjen shoqat? Veç të gjojsha, po thëtë sa jëm gjallën e veç 2 ditë, me shku me jaqit një lule, me dërë teme, thëtë nesra me dekë, thëtë si më është. Kush i ka gjdukun, Allahi i mre, asë për thëmë komitete se zemër kena tonë vëzuti në ka folë. Se kërkush me krabza si ka maru. I sholla të tonë dolin drejt veç, që kam bo këta, zëti orë të haukesh, zdi që të thamë të tërsenë. Zëti poftë dhe pa gëft, të në zbesaj që i kam bo qështë. Fmije, ngroj, jo, dhe ojë si kam prejk asë një. Se dhe të në kanë mujtë me dollë në tonë anon, në tonë veç të në janë të morën vesh, janë gjinë me rahmet. Thank you.